Pushimet verore për mësuesit përfunduan dhe dita hënë e 26 gushtit i ka gjetur sërish në punë pranë shkollave. Asistuan për pak qasa në mbledhjen e parë pas pushimeve, Këshilli Pedagogjik i Shkollës Industriale Arben Broci në Shkodër. Nis kështu përgatitja atyre për qënë gati për datën 9 shtator, ku fillon dhe vitiri arsimor 2024-2025. Si që dijet, mësuesit kanë 25 ditë kalendarike, pushim për nërpërre gjatë verës. Dhe sot, në bazë të kur mësuesit janë largun korrekt, sot i takon dita pare punës për vitin e ri shkollor. Mësuesat merren me rifreskimin e planeve vjetore, fillohet shkolla me gjithë se ajo është e mirë majtë në gjithmonë, fillojnë sistemonin klasat, bahen listat e nxënësve të vitit kaluar, si vjet për fat nuk kemi pas përsëritse ose në vjesht shumë, dhe bëhet ndarja si mas regjistrimeve të reja në përklas. Pavarësisht pushimeve verore, duke nisur nga data 9 korrike në vazhdim, ka vijuar regjistrimi nxënësve, proces që për shkollat profesionale vazhdon edhe gjatë shtatorit. Deri tani shkolla ka 100 regjistrime në vit të parë, të ndome si mas asaj që pothuaj se kemi folë gjithmonë që rekordin e manë shërbimjet e transportit dhe elektrike. Pastaj janë drejtime tjera, mekanike shumë mirë, termohidraulika, tiku dhe në fund kena ndërtimin që shpresojnë që të rihapet edhe njëherë. Vitin e shkuar ka pasur shumë raste kur nxënësit që ishin regjistruar më parë në gjimnaze, janë regjistruar në këtë shkollë edhe arritën rezultate të larta, një mundësi kjo që vazhdon të jetë hapur edhe për këtë vit. Në shkollën që drejtoj unë kanë ardhur 17 nxënësa gjatë këtij transferimi, nga cilë të 17-et kanë marrë me sukses vitin e parë. Nga gjimnazet? Nga gjimnazet. Mund të them që nga 4 prej tyre mund të janë në nxënësit më të mirë që janë integru me njëherë në profilin që kanë zgjedhur. Shkolla mesme profesionale Arben Broci në Shkodër ka mbi 400 nxënës dhe 45 mësues.